Një muaj pas tërmetit me pasoja shkatrimtare në Durrës, rinisin punimet për ndërtimin e kompleksit të 4 pallateve të banimit në zonën e Kodërvilës. Banorët të cilët vijojnë betejën ligjore në gjykatën administrative të Durrësit për pezullimin e ndërtimit, thonë se skandali më i madh qëndron në faktin se punimet po kryhen nga e njëjta firmë, së cilës i është prishur një kompleks banimi prej 280 apartamentesh nga tërmeti. Pallatet e ndërtuara nga kjo firmë janë kthyer të pabanueshme, ndërsa gjykata ende nuk është bindur për të bllokuar punimet në Kodërvil. Fiks një muaj pas tërmetit, kanë vazhduar punimet te Vila e Zogut. Kanë ardhur betonierë dhe kanë hedhur beton prap. Bëhet fjalë për një kompani së cilës rreth 280 apartamente të ndërtuara në Durrës janë dalë pabanueshme pas tërmetit. Banorët janë jashtëmasë shqetësuar, përveç këtyre fakteve ulërisë, nuk dim tjetër çfarë presin autoritetet për ndërhyrje. Me gjithë tërmetin vazhdon hidhet beton te Vila e Zogut. Palishmëria është e qartë, edhe shkundja nga forcat e natyrës dhe të Zotit është më së e qartë, më së dukshme. Ka një precedent për kompaninë e cilë kanë ndërtuar, cilë si kanë dalë 200, mbi 280 apartamente të pabanueshme, po në Durrës, dhe ndërtimi vazhdon, betoni vazhdon hidhet. Banorët kanë protestuar edhe më herët kundër ndërtimit të 4 pallateve, pasi si pas tyre projekti rrezikon banesat ku ata jetojnë.